Toni Ismail janë të fokusuara vetëm tek ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, sepse ka pasur një debat, vetë Zoti Balla e tha që duhet përfshi edhe sekretarët e partisë. A vlen vetëm ish bashkëpunëtorët apo duhet të jenë edhe ata që i urdhëronin për të kryer këto veprime? Zoti Meçan? Për rikthehemi atij debati që është bërë dhe do të bëhet, do të vazhdojë të bëhet. Duhet kuptojmë lëvizjen politike të kodifikuar në ligj dhe zhvillim teknik të një procedure. Në momentin kur ti ngri në ligj një formatat politik që thua gjithë funksionarët e lartë partisë të punës dhe një nivel jenë lëvizje politike në këtë rast. Në qovë se ke dalë në fushat elektorale dhe këta alternativë e ke testuar në opinion dhe mbi këtë alternativë ke marë votë, sepse është lëvizje madhe politike, është drinë të linë të drejta që me të ardhur në pushtet me njerë të bësh të ligjë. Për 30 vjetë është lojtur me këtë gjë dhe nuk është bërë asgjë. Pse? Se nuk bëhet. Nuk bëhet sepse... Janë shumë të pakt ata që... Jo, janë shumë të pakt, por strukturat e partive politike sot në Shqipëri janë të mbingarkuara me element të partisë të punës, janë të mbingarkuara me element të sigurimi shtetit, qka do të thotë të gjitha këto janë thjesht vetëm politik, janë vetëm bla bla bla, dhe ju thashë në fillim. Këto hidhen në treg në momentin kur del një ligj që zgjidhin problem për të bastarduar fenomenin, për ta bastarduar, për ta bajatazuar problemin dhe për ta bulletizuar gjithë ambientin në mënyrë fiktive. Zgjidh një problem, por duket se problemi i Partisë Socialiste ishte Ilir Meta. Jo, një minutë. Ju dini Ilir Metën sepse sensibiliteti... Ajo nisi nga, ajo nisi. Sensibiliteti juaj sot është për tek Ilir Meta. Sepse ka sensibilitet. Unë po e them janë mbi 200. Po më thuaj një që të ndërën sensibilitet. Nuk ka rësi dhe njërë, sepse për sa ko, jo vetëm që ligj nuk lejon, po për sa ko që ti flet në eter, pra flet në ajer, rreth një konspiracioni, unë kam par lista të tëra lista, të cilat nuk janë vërteta, por që janë hedhur në tregun politik për të goditur kundështarin. Parimi mbetet një dhe i vetëm. Parimi është i tillë. Në qovë se ne kemi rënd dhe akord që funksionar politik dhe unë duhet të zgjeroj më tepër, personat të cilët komunikojnë me publikën janë opinion formus, duhet minimalisht të kenë një pasërti figure dhe të mos kenë nga pas tyre në background në tyre bashkëpunime e sigurimit të shtetit. Ky parim është rënd dhe akord nga të gjithë palët. Atere, për këtë gjë që kemi rënd dhe akord, që kemi rënd dhe akord, për tjera të kapit pyetje edhe nëse do t'i ekzekutojmë ose jo. Për këtë gjë kemi rënd dakord, atere për këtë që kemi rënd dakord, nuk kemi pëse nëzjerim bishta që është Ilir Meta ose jo. Kemi rënd dakord, këta njerës duhet largohen nga jeta politike. Është bërë ligji me kompromis për këtë punë. Gjdo shqes që bëhet tani, nuk është alternativë më vete, por është që këtë parim që kemi rënd dakord, të fillojmë të ekzekujtojmë jo në njërë selektive për një pjesë e për një pjesë, po për të gjithë, po për jashtim. Pra të hapim të gjithë dosjet, heqim gjithë dombëroj. Që në momentin, kur, të andi vim të eklogjika, po e zemë një moment që është Ilir Meta objekti këti ligji. Po Ilir Meta, pse duhet të shpëtojnë nga ky ligj dhe një tjetër i cili është bërë objekti këti ligji, është preashtu nga politika, përse duhet preashtojnë? Pra pse nuk duhet të ardhojnë në këtë formë, po themi këj ligjë po bëjt për Ilir Metën? Jo, parimi i ligjit i mirë pranuar tashme për 30 vjetë është bashkëpunëtor sigurimit qytetit, nuk duhet të jenë pjestar në personat të cilët kanë komunikim me publikën, ta kuptojmë.